Delikuenca tek të miturit vazhdon të jetë dukurinë në rritje. Policia njofton se ka arrestuar një fëmijë nga Dobërdolli, i cili dyshohet për dy vjedhje që i ka kryer në fshatin e vetë. Dje rreth orës 21:20 minuta, zyrtarët policor të sektorit të punëve të brendshme Tetov, departamenti i punëve të brendshme në Gostivar, kanë privuar nga liria një të mitur nga Dobërdolli për shkak të dyshimit për përfshirje në dy vjedhje të raportuara gjatë këtij muaj në Dobërdoll, thuhet në njoftimin e policisë, nga ku theksojnë se rasti është zbardhur dhe dokumentuar.